Kombëtarja e shpresave drejtuar nga trajneri Alban Bushi është duke kryer përgatitjet intensive për ndeshjen miqësore me Francën në transfer dhe atë kualifikuese me Austrinë në datën 9 shtator në Niko Dovana. 21 vjeçarët janë grumbulluar dhe për stërvitjen e mjen, ku do të luajnë këtë të njëjtë miqësore me Francën në orën 20:45. Pas kthimit nga Franca, të besuarit e trajnerit Alban Bushi do të vijojnë përgatitjet në Elbasan Arena, në vigjilje të takimit zyrtar ndaj Austrisë, e cila do të zhvillohet të hënën. Ditën e sotme ka pasur ndryshime në listën e Alban Bushit. Lindon Selaj për shkak dëmtimi ka braktisur grumbullimin dhe nuk do të jetë i gatshëm për dy ndeshjet e radhës, ndërkohë që në vend të tij është grumbulluar Emir Sahiti nga skuadra e Hajduk Split. Kujtojmë që objektivi primar i kombëtarës së shpresave vijon të mbetet furnizimi i skuadrës sa, një mision i vështirë për tu arritur, por jo i pamundur. Trajneri Bushi e ka theksuar vazhdimisht se në skuadrën që ai stërvit ka elemente me të ardhme të ndritur.